Deci vënës si republikan, garadhet e konservatorve Matt Gaetz, që mori nismën për shkarkimin e kryetarit të dhomës e përfaqësuesve Kevin McCarthy javën e kaluar, e vlerësoi për zgjedhjen e republikanve për të udhëhequr ligjvënësit në Kongresin Amerikan. Në një takim të zhvilluar, pas dyerve të mbyllura të mërkurën, republikanet e dhomës e përfaqësuesve votuan pro kandidaturës së ligjvënësit Steve Scalise, i cili ishte në garë me republikanin tjetër konservator Jim Jordan. Po e shohim se sa e rrezikshme është bota dhe sa shpejt mund të ndryshoj situata. Duhet të sigurohemi se po u dërgojmë njerëzve përreth botës mesazhin se dhoma e përfaqësuesve po punon dhe po përfaqëson popullin. Dhoma e përfaqësuesve nuk mund të miratoj ligje përfshirë ndihmën qendrore për Izrael dhe Ukrainë derisa të ketë zgjedhur kryetar. Vendi nuk mund ta përballoj këtë gjendje. Amerikanët nuk mund ta përballojnë. Na duhet një kryetar. Po kalojmë nëpër periudha të rrezikshme. Po përballemi me tre konflikte të mëdha globale dhe nuk mund të mos kemi kryetar në detyrë. Por votimi është shtyr për të enjtën, ndërkohë që zoti Scalise po punon për të siguruar 217 vota që i duhen për të zgjedhur kryetar. Ai nuk mund të humbas më shumë se 4 vota republikane, meqë mendohet se të gjithë ligjvënësit demokrat do të votojnë kundër zgjedhjes së tij. Një grup republikanësh thanë se nuk do të votojnë atë. Ish kryetari McCarthy u tha republikanëve se nuk do të kandidoj për turi zgjedhur. E di që shumë prej tyre duan të më emrojnë, ju thash, ju lutëm mos më emroni. Zoti Scalise vazhdon të jetë kandidati preferuar për këtë pozitë, e treta në hierarkinë politike amerikane. Ai u plagos në një incident në vitin 2017, kur një person hapi zjarr ndaj ligjvënësve, ndërkohë që po stërviteshin për një lojë bejsbolli. Ai u shërua dhe vazhdoi punën në udhëheqjen e ligjvënësve republikan, edhe pasi njoftoi në fillim të këtij viti se ishte diagnostikuar me kancer në gjak.